Shërbimi zjarfikës në Tiranë ka kaluar në gatishmëri deri në fund të shtatorit dhe ka shtuar stacionet zjarfikëse për të përballuar situatën me zjarret në këtë stinë të nxehtë. Shërbimi zjarfikës i Tiranës ka kalon në gatishmëri duke filluar nga data 1 korrik deri në fundin e shtatorit. Veç skuadrave që ne kemi në stacionet shërbimit që janë 24-orë, kemi edhe skuadra të tjera që vijnë në lvizje për të përballuar këtë situatë. Për momentin veç 7 stacioneve që kemi në zonën urbane, kemi edhe 3 stacione tjera të shërbimit zjarfikës. Këtu janë skuadrat të lëvizshme, kemi skuadër në zonën e Dajtit, në hyrjen të parkut kombëtar, kemi skuadër në zonën e Petrelës dhe të Farkës, gjithashtu kemi edhe skuadër në zonën e Pezës. Drejtori i shërbimit zjarfikës të Tiranës, Shkëlqim Goxhaj, ka një apel për personat që vizitojnë zonat malore që të jenë të kujdesshëm dhe të mos përdorin zjarr për eliminimin e mbetjeve. Në zonat malore është e pafalshme, sepse edhe qytetarët që janë në këto zona janë të kufizuar numri tyre. Ta duhet jenë në monitorim nga policia, që mos kemi shfaqje të vatrave të zjarrit në këto terrene, sepse edhe ndryrja dhe fikja e zjarreve kërkon kohë, kërkon mjete speciale për t'i përballuar dhe ndonjëherë bëhet edhe pa përballueshme. Për sa u përket zjarreve në banesa, Goxhaj apelon që qytetarët të kenë kujdes në përdorimin e gazit të lëngshëm, pasi ky rezulton që të jetë një ndër shkaqet kryesore të zjarreve në banesa. Bombolat duhet të jenë të kolauduara dhe të rimbushen në pikat e autorizuara.